kanë mbritur në shtetet e bashkuara deri në këtë pikë në frikën e një lufte. Megjithatë ka një shqetësim dhe kjo duket nga interesi i madh i amerikanëve tashmë për të dëgjuar lajme të cilat lidhen me Ukrainën. Dhe ja, të them një element mjaft interesant. Ende pa filluar sulmi, pa filluar lufta, amerikanët nuk ishin kaq shumë të përqendruar. Tashmë 90% e amerikanëve pranojnë që ata po ndjekin me shumë vëmendje atë se çfarë po ndos në Ukrainë. Kjo tregon që amerikanët janë të interesuar që vendi i tyre të veproj ndaj tiranive, ndaj autokracis. Amerikanët, për shumbull, janë shprehur një sondazh të fundit se janë gati 83% pro sankcioneve të vendosura nga shtetet e bashkuara dhe bashkimi Europian, pro sankcioneve të ashpra ekonomike ndaj Rusis. Nga ana tjetër, ata nuk janë në shumicë për një ndërhyrje ushtarake të shteteve të bashkuara në Ukrainë. Pra ndërsa mbështesin sankcionet ekonomike, nuk kërkojnë ndërhyrje ushtarake. Dhe presidenti Joe Biden dhe gjatë fjalimit të tij të dieshëm, jo për herë të parë ka thënë se shtetet e bashkuara nuk do të përfshihen në Ukrainë në një luftë drejt për drejt me Rusinë, sepse në një intervistë të mëhershme, zoti Biden ka thënë dhe ka paralajmëruar një gjë të tillë mund të çonte edhe në një luftë të tretë botërore. Ndaj, ai ka thënë dhe është përqendruar tek mbështetja që shtetet e bashkuara do t'i japin çdo territori të NATO-s. Pra, nëse Rusia futet në një territor të NATO-s, atëherë do të shihnim shtetet e bashkuara të angazhuara edhe ushtarakisht, duke patur parasysh që Ukraina nuk është vend antar i NATO-s. Ka një shqetësim gati në 80% të amerikanëve lidhur me atë se lufta mund të shpërndahet, mund përhapet në Europë, mund përhapet diku edhe në një rajon tjetër, mund të jetë ndoshta edhe një shqetësim potencial edhe për sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por megjithatë, nëse amerikanët i kanë pyetur se sa janë ata të shqetësuar, ata thonë që megjithatë janë disi të shqetësuar, jo në nivele maksimale të shqetësimit të tyre. Kështu që nuk i shohim amerikanët ende të mbrin deri në atë shqetësim, ndoshta për shkak të afërsisë Shqipëria gjeografike me Ukrainën mund ta ketë edhe më të madhe shqetësimin që lidhet në Ukrainë.